Lidhja demokratike e gruas dhe Gakur që është bashkuar fushatës së sensibilizimit për parandalimin e kancerit të gjirit përmes takimeve dhe kontakteve me gra dhe vajza në lagjet periferike të qytetit. Kryetarja e Lidhjes Demokratike të Gruas Albana Vokshi e vlersoi jetik sensibilizimin e çdo gruaje për sëmundjen që po njeh trend në rritje vitet e fundit, aq më tepër në një bashki si Korça, e cila renditet e dyta në shkallë vendi me numrin më të lartë të grave të prekura nga kanceri i gjirit. Sot Lidhja Demokratike e Gruas, Korç, ka organizuar një ecje në lagjen 6 dhe lagjen 8 duke takuar, diskutuar, duke sensibilizuar zonjat e këtyre dy lagjeve në lidhje me kancerin e gjirit dhe rrezikshmërinë që sjell mosbërja e testeve të duhura, mosbërja e mamografive. Ashtu sikur se kemi premtuar edhe në fillim të këtij muaji, me qënë se sëmundja nuk bashkëpunon, me qënë se qeveria dhe institucione shtetërore mungojnë, neve takuam shumë zonjat të cilat nuk ishin kontaktuar, nuk ishin takuar, nuk ishin asnjë informacion në lidhje me muajin tetor dhe me mundësinë e bërjes së një mamografie. Ndaj dhe në mungesë totale të qeverisë, Lidhja Demokratike e Gruas së Shqipërisë, Partia Demokratike, ka vendosur që çdo ditë të jetë në lagje, të jetë në terren, të trokasin në për shtëpia, të trokasin në për biznese, për të bërë sensibilizimin. Për Partinë Demokratike, për Lidhjen Demokratike të Gruas së Shqipërisë, shëndeti i grave është prioritet, është shumë i rëndësishëm. Ndaj, ne do vazhdojmë me zonjat, kemi zonjat deputete, kryetare të partisë, kemi dy kryetare të cilat unë i falenderoj, Danielon dhe Klarën, i falenderoj pa mas për organizimin e këtij aktiviteti. Sot do vazhdojmë edhe në pjesën tjetër të ditës, në zonat të tjera, për të takuar zonja dhe për të sensibilizuar. Pse e kemi të rëndësishme në si Lidhje Demokratike? Shifrat janë koforta, janë alarmante. Sëmundja e kancerit të gjirit po prek çdo vit shumë e më shumë zonja, më shumë se 700 zonja ka preku në vitin e fundit dhe në 50-qarin e fundit çdo vit ka pasur më shumë se 700. Kjo do të thotë, 2 zonja në ditë preke nga kanceri i gjirit. Dhe nëse nuk e kapin në kohën e duhur, nëse nuk marrin kurat e duhura, 1/3 e tyre apo dhe 40% e tyre e humbin jetën. Ndaj, fjala parandalim është fjala kyçe e muajit tetor, por ne si Lidhje Demokratike e Gruas kemi vendosur që jo vetëm gjatë tetorit, po të këto aktivitete sensibilizuese ne do t'i vazhdojmë edhe për 8 tetorit dhe në muajt e tjerë, pse jo dhe 365 ditë të vitit. Në emër të zonjave të Lidhjes Demokratike të Gruas Korç, unë dua të ftoj të gjitha zonjat korçare, por jo vetëm, të gjitha zonjat në gjithë Shqipërinë që të bëjnë testet e duhura. Bëjnë një test, bëjnë një mamografi, një test dhe një mamografi shpëton jetë. Duajeni jetën tuaj, duajeni veten tuaj. Nga ana tjetër, Vokshi theksoi se parandalimi është kryefjala e tetorit roz dhe Lidhja Demokratike e Gruas mbetet e angazhuar për të vijuar fushatën sensibilizuese edhe për te simbolikës së këtij muaji, duke ushtrirë në 365 ditët e vitit.